Është bukur kur të hapet një derë. Këtu në një studio arti të Tiranës, pranë zonës së porcelanit. Kemi ardhur këtu në studion e një artisteje të veçantë, skulptores ceramiste Mira Koçuku. Jemi këtu për të folur me të për artin e saj, për bukurin që shfaq arti i saj, për vështirësit që ka arti i saj, për atë që mbetet për të gjithë ne nga veprat e krijuara nga duart e arta të Mirë Koçukut. Dhe sidomos për të njohur me veprat e saj më të reja, tashmë në prag të një ekspozite që ajo do të hapi në muajin prill. Një takim në studion e saj e bën atë gjithmonë të re, të freskët, surprizuese. Është emocionuese. Faleminderit. Kur derën ta çel vet artistja. Të gjitha këto i kam bërë. Ja i kam. Janë shumë vepra që janë pikuar dita ditës nga duart e tua, nga syrit, nga vështrimit. Janë latuar, janë punuar, janë gdhëndur. Pra është derdhur gjithë emocioni në një mënyrë tepër të veçantë. Jo të gjithë skulptorët punojnë kështu. Dhe jo të gjithë merren me materialin më të vështirë që është balta. Nga vështirësitë e punës. Çfarë bën ti në këtë kaos, krijues dhe pastaj na nxjerr një punë kaq të pastër si një tufë trëndafilash, do ta quanim të gjithë këtë ekspozitë me veprat e tua. Këtë punën e vështirësive e kam kapërcyer. E kam kapërcyer nëpërmjet punës me shumë vite, jam bërë më tepër praktike, meqenëse është tepër e vështirë. Duke menduar që dhe baltën dhe ngjyra të gjitha vinë blien jashtë Shqipërisë, nga dëshira e mirë për të punuar, i kam kapërcyer. Dita ime punës fillon si zakonisht çdo grua e zakonshme, nuk diskutohet, jemi në atë brezë që pavarësisht nga pasioni për artin, jemi si gjithë gratë e tjera. Unë jam pensioniste, por nuk i them vetë skurë që kam dalë në pension. Sigurisht të mbarojmë detyrat për të gatimin, shash pasaj me vrap tek balta. Është surprizuese kur syryt prek e ledhaton njësër objektesh dhe formash, duke filluar nga ceramika, relievet, vazët magjike, skulpturat më të vogla, aplikacionit e ndërlikuara me figura, metafora e simbole që paraqiten përmes glazurave të ngrohta. Duke folur me ty, mua mbeten sytë të ka jo vepër. Ka elemente interesante. Pa, ajo është një goshetim në lidhje me pranverën, me erën, me diçka femërore. Cilën nga veprat tu ke më për zemër? Për zemër? O, së më të thua është për zemër, sepse mua edhe kur kam në një të thyre për zemër e kam, sepse me zemër e kam bërë. Tani, këtu ka teknikat ndryshme. Kjo që të raku. Është një lloj teknike. Raku quhet teknika. Mënyra e pjekjes, ajo quhet, se bëhet me tym. Domethënë ajo tymoset, mbas në temperaturë tjetër, futet në përfuçi edhe tymoset, edhe tymi
tymi e kthen baltën e bardh, po shumë organike, sepse është në temperaturë të lartë dhe gjithë biskoti quhet balta e pjekur, e thith. E thith, kurse ngjyrat oksidohen, kthehen në origjinë metalike. Argjendi kthehet argjend, bakri kthehet në bakër. Për shkak këtu këtu ku është sa magjike është vërtet. Ku është një vazo? Ktu ja shikoj vazo. Ja, shikoj këtu është bakri. Shikoj këtu është bakri, këtu është argjendi. Edhe ajo atje dyshja është e re, që quhet peshkatari me çoqen. Ai në vend kollares ka një peshk. Edhe fustani i saj është qëndisur me peshk. Peshku më pëlqen se shumë dekorativ. Në kuptimin me peshkun mund të bësh shumë gjë, pa çka që un peshku nuk e ha. Kjo e peshkut më pëlqen sepse në atë sipërfaqen e krahërorit të peshkatarit, unë në vend kollares i ka vënë një peshk. Sepse peshku është jeta e tij në fakt, ai me peshk merret dhe e shoqja, fustanin e saj ka të qëndisur me peshk, sepse edhe fustanin e bukur e ka pikërisht se i shoqëshet peshk. Më pëlqen edhe ky çifti poshtë. Kjo quhet naked raku. Nudo raku. Sepse ajo nuk ka asnjë gjë sipër. E gjitha e pikturuar me balt. Domethënë e balta kuqe është baltë e tullës. Por të tymosura që të fillojnë edhe dalin si të ndërmjet me ngjyrat, por që japin shumë vlerë. Edhe kjo është naked raku, nudo raku që thotë, që zhvishet ajo, atë përbërësi që jedhën sipër, gjatë pjekës, si një vezë që ruar dhe dele bukur e pastër ajo. Unë s'dua të flasë shumë jo, për teknikat. Jo, ti bënë shumë mirë që fletë. Sepse mua ma rezatojnë akoma më shumë energji. Dhe teknika ka energji. Të jep kënaqësi. Sepse nuk është vetëm energjia. Gjithmonë përqej të bëj eksperimente. Po pra. Kam shumë qef. Ka kaj shumë gjyre. Shikue se nuk e thot do të si që thua ti, por e ndjen energji. Kjo është nga një cikli orët e mira. Orët nga legendat. Terakot janë këto pjatat. Të gjitha këto janë gjithë nuanca baltash. Këto janë gjitha nuanca baltash, po ta vësh re, gri, kuqe, bardhësh balta e kuqe. Kjo është baltë gri. E gjitha edhe kam punuar. E kam punuar. Edhe një pjesë të kësaj baltës e kam marrë në korç. Në një korç. Bile së kësaj ti portretit e vajza nga Devoldi, sepse balta është marrë në Devoldi. Mira po na shpjegon teknika, që mua më duken të mërësisht të vështira. Dhe no, janë nuk janë të vështira. Nuk janë të vështira. Janë të vështira sepse ti e shumë punëtor, e lodhesh, edhe nuk e ndjen lodhjen se superon arti. Unë dua të dalë pikërisht këtu, që arti superon. E janë ato elementet e ëndërta që janë në imaginatën tënde, ti japësh baltës jetë. Edhe ta kthesh në këto materiale të qëndrueshme, është vërtet një mrekullë. Ajo bëhet e qëndrueshme kur piqet, kur konkretizohet. Pasi është bërë procesi gjizjes së veprës në shpirtin e artistes Mira Kuçuku, në mendësinë, në fantazinë e pasur dhe intuitën e lartë të kompozimit, pasojnë edhe shumë punë të vështira me procesin e pjekjes në furrë dhe latimin e tyre deri në detaje, që jeta e veprës të zgjatet deri në përjetësi. Mbas tharjes, fillon pjekja, fillon dekorimi, dhe ai ka atë procesin, është më përqendruar, aty do them qafa. Se te balta ati lëviz, te balta dhe lëviz e rotullon e bën, po te dekori me penel, mos haro që një vazo, për shumë kjo vazo këtu, është mbushur me penel të vogël, e gjitha. Kjo është e bardh, kjo do bëhet e zezë, në pjekje, raku. Kjo është okër, kjo është e bardh, kjo është argjendi, kjo është e kuqja. Kjo do këtë, mendoj raportin, do me thënë, ti raportin e kryon në kokë. Se ti tashti kur e ngjyros nuk e shikon si pikturën, kombinimit e ngjyrave. Absolutisht nuk shikon gjë. Shiko, e ke vetëm në kokë, edhe do shikosh. Kjo do jetë e bardhë, kjo do bëjtë e zezë, argjëndi via. Kjo,
është biskot e pjekur, është pjekja e dytë që do bëhet tani. Do shkoj në hip me atë tymin, që quhet raku. Kjo është ajo pjekja. Do më thënë, kjo tani është gati për pjekjen e dytë. Unë i marë, dhe vete jashtë Tirane, që i pjekë sepse bëhen me shumë tym. Nuk ka se është fura, apo safat, është vëndi apo safat për këtë punë, që unë e kam përshtatur për këtë punë. Ju punoni dhe mua më mahnit për këti që ju kompozoni. Sa shumë kompozoni? Dhe ju vura re, kur thoni mos më ndërprej, mos më ndërprej, ju kompozoni. Ma ka thënë dhe një juaj, këtë, si është e mundur, ka thënë që e menaxhon veprën unikale. Si e menaxhon, që nxjerr nga duart vetëm vepra unikale. Dhe unë i kam thënë, në përmjet pasionit dhe punës, vetë veti ju dali. E dashur Mira, ju na dhuroni artë. Janë të tretura emocionet, frymëzimet e tua, orët e gjata të punës. Edhe vjen një pikë që ty të rëndon naturisht. Është ajo që quhet kostoja financiare. Është ajo puna tjetër teknike shumë e vështirë që është pjekja. Po që të kesh pjekje, duhet të kesh një teknologji të sofistikuar. Jo, jo, edhe pjekja ka kosto, sepse korrenti, po është pjekja tjetër që është me gaz. Dhe gazi urit karburantit dhe gazi urit. Ka, pra të gjithë të kushtoj. Nuk ka pun pa kosto. Të shprehni me sinceritet, veprat e Mira Kyçykut, të japin një paqe, të çlodhin sytë, të krijojnë emocione, bashkë vizetojnë. Ajo që është me bukura tek një vepër arti, është bashkë bizetimi i vazhdushëm. Është vërtet joshje ta kesh një vepër në ambjentet e tua, ku jeton, ku punon, në kjo është Mira me këto vepra. Vepra kalon përmes një procesi të çuditshëm krijimi, ku forca shpresë artistike arrin të sfidojë brutalitetin e materjes. Vizatoj, pastaj mundohem që t'i arrij dhe t'i realizoj. Ceramika është një proces teknologjik, është artë si gjithë artë, po ka atë procesin teknologjik që ka kohën e vetë, është një mini fabrikë e vogël. Si një fabrikë e madhe, të gjithë proceset i ka edhe një studio e thjeshtë, furën, materialet, baltën, ngjyrat, sprucimin, të gjitha llojet. Plus që unë praktikoj dhe shumë teknika të ndryshme. Balta vërtet modelohet, por do kohë të thahet. Mbasi thahet, do ta modelosh përsëri, do ta futesh në furrë. Fura zgjat një ditë. Ngrije, do më thënë, piqe dita tjetë të ftofet, se s'mund të hapësh të përvoluar, se të plasin punët. Faza e parë është skulptura, modelimi në baltë, e dyta fillon dekorimi, piktura mbi baltë. Dhe kjo është ajo që më mundon një qikë si skulptore, ndoshta veten e gjej më shpesh tek plastika ose dhe të modelimi, pastaj filloj edhe mënyra se si do t'i kombinoj ngjyra, si do arri, nuk më pëlqen t'i ngatroj shumë gjëra, dua anën dekorative, anën grafike, që t'arrish atë që me të vërtet të pëlqen. Kërkoni dhe ata anën cilësore, që është cilësia e materialit, pastaj materiali e vetë shfaqe edhe më bukur punën tuaj. Gjithmonë ceramika është edhe, si të thua, është edhe e befasishme. Ka gjëra që ti nuk i kupton. Është e befasishme, sidomos në përmjet ngjyrave. Si del një herë ngjyra, kur e ka të pikën e pjekjes, nuk del një herë tjetër. Duhet ke shumë prova, shumë punë, të mos mërzitesh asnjëherë të arrish atë që do. Domethënë, atë të rastësishmen ti ta bësh, ta drejtosh ti. Domethënë, ajo që është kaq e rastësishme nuk mund të jetë e rastësishme. Ajo është kthehet e rastësishme ku nuk e di. Kur fillon ti e bën shumë merë, eksperimenton, e bën, nuk lodhesh, po se të mban ai pasioni, kënaqësia, atëherë edhe e kap dhe e bën. Thank you.
Un punoj me fur, me korrent, pjekja e parë që është shumë e domosdoshme, që është me temperaturë 1050 gradë, është lloj baltës që do. Pastaj janë lojrat që vijnë nga mbrapa, ndaçme me dru, ndaçme me gaz. Ato janë ato teknikat e bukura që i sjellin, që japin vlerë asaj, sku do thuash ngjyra, është skulptura, por ajo ngjyra o i jep vlerë ose shkatron. Jemi kurioz të kujtojmë atë momentin tënd të parë, kur ti linde si artiste, kur ti preke për herë të parë materialet e forta, materialet e ngurta. Na pëlqen ky kujtim. Për çdo artist, si është rritur një artist? Që në Kopësht, që ku kam qenë vogël 5-6 vjeç, nuk e mbaj mend. Mbaj mend atëherë me këto vende të lindjes bëshin ekspozita dhe punët e mia bëshin me këto fëmijë të çoshin, nuk e mbaj mend në Bullgari se ku. Domethënë që atëherë kisha prirje, ishte marr drejtimi im. E diplomuar në Akademinë e Arteve në Tiranë, Mira u punësua për 17 vjet si skulptori në ndërmarrjen artistike Migjeni. Nuk më shkonte në mendje atëherë që do bëhesha skulptore. Gjithë problemi ishte që të bëheshin piktore, se për pikturë kam qenë Pallat Pionerit, atëherë Pallat Pionerit që organizoheshin kurse për fëmijë. Atje dhe më vonë përfundova liceun artistik. Por, kush është një qikë më ekspresiv në formë, shu, i kalonin në degën e skulpturës. Unë që është e vërteta më mërzita që shumë. Në më thënë ishte 14 vjeqë, nuk e mendoja që të punoja me badë, nuk të punoja me ngjyra. Por, fillova të hy të njohë me skulpturë dhe një institut të arteve, bas 4 vjetë e liceot artistik, ishin atëre artit e aplikuara, atëre, futëm dhe sot janë shumë të bukura dhe që të aplikohen me industrinë si tekstili, qelqi, qeramika e kishte, se kishte dhe fabrika në atë kohë që kishte në Shqipëri ose punishte, si që ishte artistike Migjeni, porcelani dhe duheshin modelist, më doli dega që qeramikës. Edhe aty u mërzita, sepse me mendoja vetë të bësha një skulptore monumentale ose një skulptore kavaleti, si mund të thosh, ose jo për qeramiku, u mërzita. Nuk e dija që atëherë filloi lidhja ime e ngushtë, jo me baltën, me baltën është më e hershme, po lidhja ime e ngushtë me qeramikën. Shansi im i mirë dhe i keq sigurisht, dhe i keq sepse isha më njëherë mbasi mbarova akademinë, atëherë në organik nuk kishin ndonjë për artistike, në për ndërmarrjet artistikeve, nuk ishte modeliste dhe unë isha punëtore në artistike Migjeni. Aty, njofta ngjyrat, njofta teknikat, baza më e mirë merret, sepse ishte një repart i vogël, 50-60 gra, që piktoroni shumë bukur këto handcraftet. Aty ka filluar pastaj rrugtimi im i gjatë, i bie shumë vite me qeramikën. Pas viteve 90, me ardhin e demokracisë, skulptoria e qeramikës Mira Kuçuku qeli studion e saj dhe i dhuroi vetes lirinë e shumë pritur të shprehjes artistike. Në 92-shin hapa studion time private, që është direkt, dhe një eksperiencë mirë mbas 90-s qenë ekspozitat internacionale. Flasim për një kohë ku bëje art klasik, dhe natyrisht punët e para kanë qenë ato. Kur ka qenë ajo dalje jote, shpërthimi yt me një vepër moderne? Unë mendoj që vjen natyrshëm dhe gjithmonë kam thënë, unë jam ajo që jam. Motivet në kostumet shqiptare që nuk di sa të pasura që jam. Edhe atë fut në një vazo gjëkundi, edhe ajo lidhja e shamis e kostumeve të ndryshme është një mrekulli. Domethënë, unë e shikoj një femër shqiptare në vazo, e krasoj me një vazo, se vazo është të ke fundit, ka fund, ka mes, ka gjokës, ka qaf, ka dhe duar vegje. Do më thënë, unë e shikoj si një amfor të bukur. Dhe kjo është lidhja ime që kam me gruan shqiptare, që femra shqiptare është e bukur, me kostume, me gjitha, e shikoj tek qeramika, tek vazo, dhe nuk e kam atë lidhjen e ngushtë të saj. Dhe gjithandaj po të vëshre, unë kam portretin. Atë kam stilizuar
Nga që e stilizoj në mënyra duke lidhur me diellin, me natën, me hënën, me rozafën, me poezinë shqiptare, iqma ballukën e ballit të shoh të bukurin sy, janë shumë gjëra të tjera. Kjo është ajo mbimbushja ime me vite që kemi shumë për të bërë, a do na dali jeta, nuk e dim për këtë. Mira Kuçuku, baltën e ka bërë të flasë Shqip në dialektin e qeramikës. Ky dialekt, me fuqi magjike, është vetëm i saj. Kanë kaluar vite, dhe ajo flet gjithmonë e më bukur, sepse është enigma që ajo ka zgjidhur modernisht nga bukuria e folkut. Shkruan për të skulptori i njohur Ilmi Kasami. Janë dhe këngët folklorike që mua më duket sikur ke përshkruar si shkruhet nuses ulumal të dali e hëna. Ja, bukur, shumë të bukur. Shumë nga këto motive. Po, duhet dhe t'i kuptojnë, sepse nuk jam që të artin ta kthesh në kaq shumë në folklorik, nuk jam. Por që ka një bërtham tek e fundit. Edhe kjo bërthama duhet rujt. Duhet rujt në kuptimin e mirë që dhe breza duhet mësohen avash avash nga një çik. Dialekti në skulptur krijon stil të spikatur dhe ajo i ka harritur majin e malit të shenjt të artit me stilin Mira Kuçuku. Edhe kjo është një vazo që e kam bërë tashin në fund, kjo vazo, dhe kjo është me dore punuar, nuk diskutohet. Dhe është e fërkuar e gjitha me gurë, që bëhet kjo, kam një gurë të mirë, në Gjermani kam blenja 2-3 që përdohet për këtë punë. Pastaj, kjo e kuqja këtu, kjo e kuqja është baltë, e kuqja, grija është baltë, gri. Tani do të shkojmë, të shikojmë një pjesë tjetër të veprave të mirë. Ja, unë jam ullur në tavolinë se u lodha. Ajo na pret aty, na shfaqen vepra të tjera, punime të holla, mendime, meditime, gjithçka e shprehur në këto materiale kaq interesante. Qeramika në Shqipëri duket sikur përfaqësohet nga Mira Kuçuku. Volumet dhe pikturimi i tyre i kanë dhënë fizionomi unike qeramikës së saj. Njohja prej artistes e disa teknikave delikate të trajtimit dhe modelimit me konfigurim bibalt të papraktikuar më parë në vendin tonë, si dhe fantazia në hedhjen e glazurave, të cilat çuditësin edhe vetë artisten, të befasojnë dhe shkaktojnë një emocion të madh, thot studiuesja e artit Suzana Varvarica. Kur bëra 98-ën ekspozitë në Paris, një francez më tha, skulpturat e tua, unë kisha pjesën më të madhe terakota në atë kohë, janë nudo, me gjoks jashtë, por me sham janë kokë. Edhe unë i thash, ato mund të dalin nudo, po në kokë janë akoma me shamia. Por tek vepra juaj i shkon së pari nga raportet e jashtëzakonshme dhe të bukurat e ngjyrave. Raportet e ngjyrave e glazurave janë elegante, janë shumë të pastra. Është vetë asgjë nuk gërthet, asgjë nuk gërthet. Ka edhe që gërthet, po që duhet ndonjëherë të gërthas. Janë raportet e relieveve, është një lojë e bukur. Po të thushe në mënyrë artistike, në thonjë za, tinzare, pse tinzare? Sepse vetëm ti ja di sekretin këtyre elementeve, që mua më bëm vetëm efektin më josh. Fundi-fundit të detyrë ka vepra, të joshi të tërheqi. Por, unë të thash, çdo që vjen në përmjet punës, pasionit, do më thënë, jo punës thjesht në mënyrë mekanike, me i mira është kur përputhet, me atë imaginatën që keti në kokë. Është shumë rallë, për është vështirë, por mundohem që të përputhem. Mira Kuçuku është kaq e sigurt dhe unike në krijimtarinë e saj, një artiste produktive
që vazhdon të eksploroj tema të reja, duke u kthyer shpesh në motivet dhe simbolet e kulturës së saj shqiptare.